Skënderbeu është më i madh se Kali. E kemi skulpturën e Skënderbeut, po ajo skulpturë në farforme e ka një defekt. E defekti është ku Skënderbeu është më i madh se Kali. Por ky defekt është pe quajnë thojza defekt, sepse skulptori shumë mirë ka punu këta, për skulptorin fara nuk ka defekt, sepse e njëjta skulptur është edhe në kruj, por në kruj është vendosur në hapsire shkëmbore, kurse opinioni është poshtë. Edhe në momentin kur te vështran, Skënderbeu në kim planin e dytë, në perspektiv quhet, kurse plani parë është Kali. E prandaj, skulptori është dashur të arritë Skënderbeun, që nga e larkësit nivelizohet Skënderbeu edhe duket do me thonë, më i vogël se Kali, në kruj duket. Kurse këtu të ne, në 2001-ën, kur është vendosë, mos gabofsha, në 2001-ën u vendosë, nuk e kanë menduar mirë këto dhe e kanë vendosë në teren të drejtë. Kurse në teren të rafsht, ose në teren të drejtë, atër skulptura nuk pranohet. Edhe na e shojmë si diska s'po shkonë, Skënderbeu po duket më i madh se Kali. E kjo është që hapsira komunikon me veprën. Do me thonë, duhet bashkëpunimi i arkitektit, edhe bashkëpunimi i skulptorit për me vendos shtatorin, ose bustin, ose portretin, ose mvaret, qka. Nëse flasim për këtë shtatorin e Skënderbeut në Prizren, kjo këtu? Po, kjo është bukur shumë e ndryshushme. Do me thonë, autori ka integru elemente që nuk ka originale ose realiste që ka nuk i ka për shembull Skënderbeu, shtrohet pyetja a është e drejtë kjo, a është e padrejtë nga ana e autorit. Na duhet gjithmonë, thash edhe unë në fillim, në rregullat strikte, na duhet ti përmbahemi pjesës ngjashmërisë, a ka qenë për shembull këtu është më shumë pjesa intelektuale sa për shohun, domethënë se sa siç e kemi parë gjithmonë në lufta në kal. Kjo, okay, duhet ta zbresim nga kali. Mos ta lojmë gjithmonë skulpturën në kal, kjo pranohet.